Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Si të hisht një njëllat e djersës nga robat me këto truket të thjeshta. Njëllat e verdat të djersës në këmisha dhe bluzat e barda janë skenari më izdakonshëm që ju ka zën e do të vazhdoj të u zënë sytë dhe dhe në verë dhe në pram verë. Sigurisht që nuk janë as pak të këndshme për të parë, por nuk keni që të bëni, sidomos nëse përdoni mjetet e transportit publik, e vetë nga gjë që keni në dorën tuaj, është të mirëmbani dhe t'i pastroni. Për këtë arsye, ne ju sielim për ju tre produkte të thjeshta që heqin njollat e verda me njëherë. Nuk ju duhet të vraponi në supermarketin e lagjes për të blerë detergentin zbardhues më të shtrejnë, pasi të gjithë përbërstit i keni në shtëpi, pluër larës, limona dhe krip. Njëndër truket më të mira për të hequr njolat e verdat të djersës, rreth qafës dhe sjetullave, është duke përzirë 2 litra uj me lëngu në një limoni. Pas të talinit të zdje, shtoni në të detergent larës dhe një lup gjele krip. Shtoni veshje tuaj e në enën me uj dhe lërën i aty për 20 minuta. Në fund shpërlarni dhe nëzirin i të thahen. Qumë është i fëtot? Qumë është i fëtot një jetë praftësit si e ti pastruese, kur bëhet fjala për njollat e indyrës mbi veshjet e mëshinit, por kjo nuk e kufizon vetëm në këtë gjë, Ju mund të përdorni gjithashtu edhe për pastrimin e njollave të verdha të djerësës. Lani këmishat, fustane dhe veshët e tjera si zakonisht. Ndërsa në larin e fundit mos përdorni detergent, por shtoni që më shtëftot në zonat ku keni vënër e njolla. Lëreni në ujtë të vakët për e 30 minuta dhe në fund shpëlajni. Uthull e bardhë rushi U e bardë dhe rushit, jo vetëm që heq njollat më të vështira, por shërben ashtu së të izbutës natural për veshje tua ja. Ajo që duhet të bëni, është të shtoni uthullën e bardë të rushit, bë njollat e djersës dhe talinit të veproj për 5 minuta. Më pas procedoni me larjen e tyre zakonshme, do të habitin nga rezultatet dhe nuk do të keni nevoj të përdoni zbutës si të largoni njëllat e djersës nga këmisha e bardë. Kur bluza po këmisha e bardë e preferuar ka filluar të zverdet në jakos dhe në sqetull, mos u bëni ujë në djerës, për të hequr njëllat e shëmtuar është me e letë nga qëfar mund të mendosh, dhe nuk ka nevoj të kërkosh detergent ekstra, sepse këto loj njëllash, hiqen me produkte kritësisht naturale, madje pas një kosto. Thonë më shko që rato lekët e pastrimit kimik mund t'i pish kafe. Qfar të duhet? Një filgjan në tholmolle, një dyta filgjan në sot buke, një lukgjele krip, një lukgjele ujë oksigenuar. U dhe zimet. Shumit sa njërsve mendojnë se njëllat e djersës shkaktohen nga antidjersa, por në fakt ato vinë si rezultat i një reakcioni me saluminit që përmban antidjersa, dhe djersës që lëshon normalisht trupi. Kështu për të zhdukur këto loj njëllash, fute këmishën në një em plastike, ku ke hedhur uthullun dhe dy gota me uj të ngrot. Lërët të thith të gjithuin për të pak të njëzet minuta. Për zi i bash me sodën e bukës, kripën dhe uj në oksigenuar, dresa të formohet një loj paste. Hiqe këmishën nga uj me uthull molle, duke shtrydhën nga dalë, Diri të kish larguar të gjithuin nga këmisha. Vendos një peshqir poshtë këmishës dhe ve filot të trajtosh njollat me përzirë në përftuar. Perodikës i hidrogenit është një përbërës natural që stimulon së Soda e bukës dhe kripa po ashtu, kur veprojnë bashk, heqin njollat. Lërë këmishën në këtë përzirje për të pakëtën 20 minuta. Pas kësaj mund të alash këmishën me dorë ose si zakonisht në lavatrice, së bashku me robat e bardha. Tarni mund të heqër gjaketën dhe tim bashkra të hapur me krenari, pa u shqetësuar për njollat e djersës. Si të eliminosh njollat e djersës dhe erën e pakëndshme. Të gjithi lajmë dhe i pastrojmë më rralë gjaketat, shumit sa tyre kanë pëllhura delikate, lëkur, kamosh, apo edhe të tjera materiale që pastrohen vetëm në pastrimin kimik. Por në ditë veçanta në nështjetula, mund të stikletosh nga djersitja, njolla dhe mëtej e rajkeqe e djersës. Naturisht nuk mund të shpenzosh gjithmon para për ta quar në pastrim kimik, gjdo javë gjaketën gjins, lëkurën apo gjaketën e kamoshit, kështu që është më mirë të gjesh mënyrët të tjera alternative, jatë cilat janë disa mënyrët të tjeshta për të pastruar njollat e djersës. Për dorës buke, fillimisht ktheje gjaketën brapsht në një vënd të shesht, spërkate me së të buke të gjithë zonën ku ka marrë njollat djersë dhe lërë një për 30 minuta, pastaj pastroje gjaketën duke e shkondurë po ashtu mund të hedhësh pak sot buke në detergentin e ropave dhe me të të pastrosh njolat e djersës. Lërë gjaketën të ndë të tha dhe do të shosh që nuk do të ketë as njol dhe as erë të pakonçme. Mënyra me më i mirë është edhe vodka, përzi vodka me uj në një shishe spray, pas të ajsë përkat njolën e djersës në gjaket, vodka pastron njolat vret bakteret dhe eliminon njërën e rëndë përdorë si deodorant një përzirje me lëngë limoni dhe ujë. Lyje të gjithë zonën dhe lëre të thahet. Përdorë detergentin. Mund të përgatisë është vet një loj detergenti me një lukë gjele detergent robash dhe 4 fil gjan ujë të ngrotë. Ktheje gjaketën brapsh dhe përdor një sfungjer për të pastruar zonën e djersitur. Pas të kesh mbaruar përdor një sfungjer tjetër për të pastruar detergentin nëse gjaketa është gjinsë, njollat e saj mund të shduke dhe me akull. Shumë lojë pëllhura është mba njerë vetëm nga bakteret, nda edhe temperaturat e ulta, i shdukin ato me njëherë. Njollat e djersës në, në veshje tuaja, janë dërmë të vështirat për të hequr, dhe shpesh nga bëjnë që ti mbajmë kot në dollap. Për këtë arsye, këshilla është të shfrytëzoni metodat natyrale për t'i kthyrë veshjet të një losura dhe me erë djerse në gjëndin e më parshme. Elimino një njëllat të djersës me vodka. Duket e pa mundur, por vodka është shumë efikase për të hequ njëllat e djersës nga veshjet. Në një shishe spray, shtoni një gotë vogël vodka të holuar me pakuj të vakët dhe spruconi njëllat e djersës. Lërinit të vëproj për 5 minuta dhe lajni si zakonisht, hiqë një njëllat e djersës me detergjent të enësh dhe shampo. Në një legen me ujtë tëftot, zhys një veshën që doni të pastroni. Shtoni gjusë më gote detergjent të enësh ose shampo për flokët dhe lërën i gjithë Më pas, lani në lavatrice dhe njëllat e djersës do të jenë shdukur krejtësisht, si të largon një aromën e djersës nga veshjet. Lërën i veshjet në uj me lëng limoni, Uthull të bardh për disa orë dhe më pas shtoju një pak zbutës për të përfunduar larjen, është një metod shumë efikase. Si të largon një aromen e djersës nga beshit më ujtë oksigenuar, zhys një beshit që do një të pastroni në një legen me ujtë, ku ke një shtuar pak ujtë oksigenuar. Ky fundit heq aromen, ashtu edhe njollat nga beshit tuaja. Zbardhja me uthull dhe sodë, Të dy përbërësit kam veti të depërtojnë në brendësit të fibrave të veshjeve duke hequr edhe njëllat më të vështira. Përgatitja, një filxan kafeje uthull të bardh, një filxan sot buke, një luk kafeje krip nëse duhet shtoni pakuj, vendosë një robë në një end të madhe me ujtë ngrot dhe lërni për 20 minuta, pas kësaj kohet të pjesta njëllave e vendosni nga krimis të bardhues që përgatitet. Lëreni për 20 minuta të tjera dhe shpëlajeni. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftorem gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Falemi nderi që e pat video në tonë, shpërndani këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!